Ja çfarë shkruante në Facebook autori masakrës në Vlorë. Autori i dyshuar i masakrës së Vlorës, ku 8 persona kanë humbur jetën, 24 vjeçari, Ridvan Sykaj, duket se paraqit rrezikshmëri të lartë, pasi shfaq probleme të shëndetit mendor. Ky i fundit pas masakrës u ratis nga vendi ngjarjes, ndërsa forcat e shumta të policisë, RENEA, Delta Force, FNSH dhe forcat e drejtorisë vendore të policisë Vlorë janë vënë në ndjekje të tij. Por si njihet i riu në fshatin e tij? Mësohet se 24 vjeçari ishte i papunë, ndërsa me herët kishte qenë i shtruar për disa muaj në spitalin psikiatrik të Vlorës për shkak të problemeve mendore. Ndërkohë në profilin e tij në Facebook, i riu përveç fotove që ka postuar, shihet se ka pasion dhe poezinë. Nuk dihet nëse ka qenë vërtet Ridvani që ka shkruar këtë poezi, të cilën duket se ja dedikon një vajze. Po ashtu ai ka postuar dhe një poezi dedikuar politikës shqiptare. Aktualisht i riu është i aratisur, ndërsa policia është ngritur në këmbë për ta kapur atë.